kërkuam pyetjet. O zotëri, nuk pyet aty. Respekto pozicionin që ke. Kam kërkuar për procedurë. Çfarë procedurat japja i sfigimit për konkluzionin e zotit Ferdinand? Për procedurë që në fillim zoti dhe the ka kërkuar për procedurë zoti Gjakeri. Për procedurë. Faleminderit zoti kryetar. Në mbështetje të kolegut në lidhje me seancën dëgjimore me ministrin e brendshëm që më sa dëgjova na paska ik në Gjermani, situatën e bën ose do t'ik, situatën e bën më alarmante edhe deklarimi i drejtorit të përgjithshëm, por dhe siç jemi informuar ka patur dy herë raste të futjes me dron të sendeve të ndaluar në përburgje, që nuk është përgjegjësi e drejtorit të burgut, po është përgjegjësi e rendit të sigurisë publike që e bën edhe më alarmante pasigurinë në vendin tonë. E di çdo të thoni, e di çfarë do të thotë me dron, përdorën dron në burgje që mund të futen lëndë eksplozive dhe ta hedhen në ajër një burg, që është përgjegjësi për rendin e sigurisë, sigurisht dhe këto kanë përgjegjësinë e tyre për kontrollin e territorit, prandaj duhet në mënyrë urgjente që ministri i brendshëm, un kam kërkuar edhe interpelancë për tentën pikrisht për këtë, duhet të vi sa më shpejt të raportojnë Komision Sigurisë. Nisur nga kjo, un do të kërkoja edhe ministrin e mbrojtjes të vi dhe të raportoj në Komisionin e Sigurisë, duke u nisur nga kërcënimet e fundit që ka bërë Serbia, kërcënimet e vazhdueshme ndaj Kosovës, dhe të vijë të raportoj sepse situata jo vetëm rajon, por në gjithë botën, pra nuk është e mirë, duke u nisur edhe nga lufta në Ukrainë, lufta në Gaza, edhe kërcënimet e vazhdueshme të Serbisë ndaj Kosovës, ne duhet ta thrasim ministrin e mbrojtjes në seancë dëgjimore, vit na raportojnë çfarë gjendje kemi ushtrinë. Asë në gjendje ushtria shqiptare për të përballuar ndë një agresion apo sulëm ndaj territorit të Republikës Shqipërisë edhe ndaj Kosovës. Pra ne do të kërkoja që të vinë edhe të raportoj dhe ministri brendshëm. Dhe me qenë se e mora fjallën, po kalojmë edhe tek që të mos e marrë dy herë. Për procedur ka për të folur e i që shkjo punë. Jo, po t'ja për edhe pytit, pra. Po mos ta marr dyer. Ai kishte konkluzionet deri tani. 2-3 pyetje. Jo, ajo ishte për seancën dëgjimore me ministrin. Jo, se harron ai tim se gjithato pyetje konkluzionet ai një pyetje për një do t'ia bëj edhe un pyetje. Do ndryj pra Ferdinandët më harroi edhe këtë, mos e kthejmë intervistë. Si do pyetje drejtori bashk apo tek e tek? Jo, më të s'ka problem. Pra, me qenë se ato t'ia bëj edhe 2-3 pyetje që mos ta marr prap fjalën. Ore merre se nuk ka frikë se do. A mund t'ia bëj 2-3 pyetje? Jo, më tani e morë procedurë tani. Po mirë, më qenë se jam marrë procedurën. Marova procedurën, vazhdoj edhe 2-3 pyetje. Çfarë ka? Ore, e morën për procedurë, kalove te ministri i brendshëm, kalove te ministri i mbrojtjes. Po pra, për procedurë e mora për ministrin e brendshëm po, dhe kërkova po, të dëgjimore për me ministrin e mbrojtjes sepse situata në rajon kërcënime të vazhdueshme Serbisë ndaj Kosovës do të dim. Çfarë gjendje kemi ushtrinë shqiptare? Firmosin ta kolegët që ta thresin në komision. Tani, a ka mundësi? Si ke marrë dhënë me kolegët? Firmosin ta te firmën e tij. Po bëj kërkesën. A ka mundësi? Jo, ta kërkojmë si, ore, ushtria, siguria, jo, nuk kemi në agendën personale me ju, agendën që keni ju. Nuk ka të bëj vetëm me opozitën, por edhe edhe mashtranca, më vjen keq. Se vetëm ne duhet ta firmosim, ora firmosni edhe ju. Po jo, më keni agendë personale, ti vazhdon. Ta bëjmë unanime ta thrasim ministrin e mbrojtjes tu. Ja. Jo, thash edhe ju, mërë është normale. A mund të vazhdoj me pyetjet? Po jo, më të vazhdoj, ju lutem drejtorin ta respektojmë. Mirë, po u skamër me qenë se mora fjallën, ka një problem. Po ti i ke diskutim, saj, se ta mërë i diskutim. Ja i kam pytje, mërda, i se për procedurë, tani i kam pytje po, për jo pra, drejtorin. Jo pra se e ka fjallën tjetë një nga mazhëratës, një ku nga opozitës. Ku e diti që asin se kanë kërkua në, e po, kam marrë. Po tani jam unë këtu, kur të vishë këtu, prit e 4 vjetë që të vishë këtu. Orë zëtëri, shiko, se sa vjetë ju jeni... Po çfarë mbarojmë se kanë blerë tani çdo të presim. Po jo më të vazhdoj drejtori, ju jeni pa votë këtu, jeni pa votë sepse i keni vjedh votat, edhe jeni këtu po problemi është që a mund t'i bëj pyetje me qenë se e kam marrë. Të mbaroj për zotin Ferdinand, e ka një nga mazhoranca dhe pastaj vjen. Mirë, dakord, dakord. Thash mos flas prap. Po folmos, nuk e trondit. Ju kujtoni se trondisi bursën e Londrës, po folët 3 herë. Nuk tronditet as kret. Keni radhën. Mbani fjalën. Zoti qoftë fjala është për ju.
Pra sa i kuptoni diskutimin me zotin Ferdinand. Faleminderit nderuar. Shqetësimi i deputetit është konkret, i bashkëngjitem shqetësimit tuaj. Ju e thatë edhe vetë që është një ngjarje shumë e rëndë, vërtet është një ngjarje shumë e rëndë. Ju përmendët edhe grupet organizuara kriminale, edhe për veprat penale sa i përket grupeve të organizuar kriminale, hetimet zgjasin deri në 2 vjet, qoftë prokurori nuk vazhdon me zgjatjen me 1 vit. Aktualisht kjo ngjarje është në hetim. Sa i përket drejtorisë përgjithshme, janë kryer të gjitha veprimet administrative dhe do publikohen në përfundimin vendimarrjen, përfundimin e hetimeve. Nuk mund dalim me një vendimarrje përpara vendimit dhe të një gjykate. Sa i përket ndryshimeve të punonjësve edhe stave në këtë JVP, janë marrë masa të menjëhershme mbas ngjarjes. Do të përmend edhe veprimet e menjëhershme që janë ndërmarrë nga punonjësit e policisë, pavarësisht ngjarjes së rënd. Asnjë nga punonjësit e policisë nuk e ka lënë detyrën, por përkundrazi kanë vepruar deri në neutralizimin e autorit. Ngjarje të tilla të rënda kanë ndodhur dhe në shtetin e Greqisë, dhe në Itali, dhe në Meksik, dhe në Angli, ngjarje që ndodhin. Sa i përket kësaj, sa i përket valve që përmendët se that të lutem, ta mbaroj. Të lutem. Zoti qose nuk ka intervistu, jepni përgjigjen tuaj. Ta mbaroj. Të lutem. Do ta mbaroj dhe do. Ferdinand, po lejoj tani të lutem. Sa të gabojë më lart ç'a pyeti bën diskutime se kupton. Sa i përket valve edhe xhamerave në sistemin penitenciar, të cilat përdoren për bllokimin e valve telefonike. Rasti në Burrel, neutralizimi i dronit u bë nga valët e xhamerave pasi droni ishte ulur në nivelin e godinave për marrjen e pamjes filmike në katin e parë. Xhamerat kanë një rrezë gjatësie vale, ka një rrezë gjatësie vale aqsa është perimetri i godinës, horizontalisht dhe vertikalisht. Në rastin e Peqinit, droni ka qenë rreth 150 metër lartë. Fakt që xhamerat në rrezën e gjatësisë nuk e kapin, por kapin vetëm rrezën e godinës, edhe brenda perimetrit horizontal dhe vertikal. Por fakt është që punonjësit kanë qenë vigjilent, kamerat kanë qenë të gjitha të fokusuara në kohë reale. Unë mund të avend dispozicion dhe pamjet filmike ku kamerat dhe operatorët kanë qenë vigilent, sepse droni ka operuar vetëm 1 minutë e 20 sekonda dy herë. Ju lutem mos jepim shumë detaje, kanë qenë kaq si fakt. Kanë qenë shumë konkret. Tani për gjëra të sekretit se si mbështetet, si mbrohet. Faleminderit. Po lere tani se është interesi i përgjithshëm.